Gjelozia në Big Brother Kosova, Ludo dhe Limi, drita e dhomës së banorëve ishte e butë, por tensioni që mbante ajri ishte i dukshëm për çdo që ishte aty. Muzika e sfondit u ul dhe disa banorë ndjenin se po linte një bisedë që mund të ndryshonte atmosferën e të gjithë ditës. Ludo qëndronte në këndin e sallës, me krahët të mbledhur, fytyrën pak të ngrysur. Ai shikonte Limit, i cili ishte i ulur në karrige, me shikim të fiksuar dhe buzë të shtrënguara. Të dy e dinin se ky moment nuk do të ishte thjesht një diskutim i zakonshëm. Limi, nisi Ludo, me një ton që kërkonte të provokonte dhe të sqaronte njëkohësisht, aje, po më duket se je xheloz. Limi ngriti kokën menjëherë. Sytë e tij u shfaqën të qartë, të vendosur. Nuk ishte përgjigje instiktive. Ishte mendim i qartë dhe vendim i marrë pas disa sekondash reflektimi. Kush është me mua, është me mua, tha ai prerë. Kush nuk është? Se kam problem. Fjala e tij ra si një statujë e ngrirë në ajër. Banorët që po shikonin heshtën për një çast. Nuk ishte thjesht një kërcënim apo arrogancë. Ishte mënyra e Limit për të shfaqur kufijtë e tij, për të treguar se nuk do të toleronte lojra apo lojra të fshehta. Ludo buzëqeshi lehtë, por jo me ngrohtësi. Ishte buzëqeshje që shprehte sfidë. Xhelozia të ka marrë pak shumë, tha ai, duke u afruar pak më pranë, duke u kujdesur që tonet të mos shkonin në konflikt fizik. Po shikon diçka që nuk ekziston. Nuk ka nevojë të bëhesh kaq i mbyllur. Limi nuk u trem. Ai hapi dorën, një lëvizje e vogël, e kontrolluar, sikur të tregonte, mos më provoko. Po flas hapur, vazhdoi Ludo. Nuk ka nevojë të krijosh tension. Thjesht po e them. Por Limi ishte i vendosur. Nuk kishte buzëqeshje për lojra. Nuk kishte shaka. Vetëm një realitet që kërkonte të mbahej i qartë. Unë nuk e toleroj, tha ai, me zë të qetë, por të fortë. Asnjë lojë me të tjerët në kurrizimin. Kush është me mua, e kuptoj. Kush nuk është? Se kam problem. Banorët që po shikonin filluan të lëviznin, disa me kujdes, disa me kurreshtje. Nuk donin të ndërhynin, por e ndjenin tensionin që rritej çdo sekondë. Atmosfera ishte e rëndë, e ngjeshur. Nuk ishte një debat i thjeshtë. Ishte sfidë karakteri, një provë e qartë se kush kontrollon hapësirën dhe marrëdhëniet brenda shtëpisë. Ludo u tërhoq pak, por nuk hoqi buzëqeshjen. Mund të jesh i fortë, Limi, tha ai, por nuk do të thotë që mund të mbyllësh gjithçka. Drita e kamerave dhe shikimet e banorëve janë këtu. Nuk mund të fshehesh prapa fjalëve. Limit mori frym thellë. Ai nuk fliste vetëm për veten e tij, por për kufijtë që ndjente të nevojshëm. Nuk është mbyllje, tha ai. Është qartësi. Të gjithë duhet ta kuptojnë, nuk ka lojra me mua. Asnjë lojë. Fjala e tij krijoi një ndjenjë respekti dhe pak frikë të lehtë. Banorët e tjerë kuptuan se Limi nuk po luante. Nuk po krijonte skenar. Po vendoste kufi që nuk mund të shpërfilleshin. Ludo buzëqeshi përsëri, tani më lehtë, duke kuptuar se sfida kishte përfunduar për momentin. Mirë, tha ai. Po e pranoj. Por mos haro, nuk je i vetmi këtu që ka opinion. Limi e kuptoi mesazhin. Nuk kishte nevojë të bënte debat. Kufijtë ishin vendosur. Mes tyre qëndronte respekti i ndërsjellë dhe tensioni që nuk do të shuhej lehtë. Në minutat që pasuan, banorët e tjerë rifilluan aktivitetet e tyre, por atmosfera kishte ndryshuar. Një ndjenjë e re kishte zënë vend, respekti për Limin si person që nuk lëviz lehtë nga bindjet dhe kufijtë e tij. Dhe sfida e tij ndaj Ludos nuk ishte vetëm për të mbajtur kontrollin, ishte një deklaratë e fortë për lojën, marrëdhëniet dhe ndikimin që do të kishte në shtëpinë e Big Brother Kosova. Ky moment do të mbahej mend gjallë. Nuk ishte thjesht një debat mes dy banorëve. Ishte një shëdon emocional, një provë karakteri, një moment që tregon se në Big Brother të gjithë duhet të kuptojnë kush vendos kufijtë, kush mban lojën nën kontroll dhe kush nuk toleron lojra me emocione dhe besime.